Që në herë i kom një ples, thëshin shehrin e man katuni. Edhe bash sa hiq ashtu. Se katunar gjithmonë kanë punu e kanë mjellë edhe i kanë qu, i kanë shit në qytet. Edhe kanë shit edhe drue. Njani prej katuni e ngarkon magarin me dru, me samar edhe i qënë mi shit në Gjakovë. Po, udha kogja e gatë, e i shkon në edhe lodhet, po e po ecë, ka daldale, edhe o tesh një udhëtar. A mo erdhe, po ka dale, po ti pa erdha ka dale, valla i tha ky, që i qoj këtë drunt me shit, po jam lodhe, edhe i shkon unë tu kogja fort. Tha, pej kajt po vjen kështu, tha vallaj, pej Gjakove. Allah i tha, a kish buk në Gjakovë? Po, mërë, tha, kish në Gjakovë buk, po qysh s'kish? E a ishin të mëdha, bre, hiq? Tha, pa i vallaj, po, mërë. Tha, po, a bën me ma vizatu, tha, bre, që të sa ishin? Edhe ja vizatoj me shtagë në qështu. Po qaq fort i shkon unë tu, tha lësho bre ma të madhe bre burrat buk. Tha vallaj, unë ta lëshoj sa dush. Viqaj në furrë atje nuk po ta lëshoj ke.